Nie treta ebanesa vete și prisă u toți de urânua. Germanăt as gjithuan qytetin e Leskovikut si akmarje për gjithfatën e tyre në betejat e lukimit të parmashit. Leskoviku qëllohet edhe tani prej kufirit grek, nga provokatorët monarko-fashistë, trashgjimtar të hitlerianve. Shati i Borovës është shkatruar që nga temelet. Banor të ti u pushkatuan atë u varosën të gjallë, të pakët janë ata që mundën të shpëtojnë. Kryetari Komitetit të Frontit Demokratik të fshatit, Vasil Konini. Dhe partizanët, Nikola Rasponi dhe Michel Saranti. Por as pushkatimet, as djegjet nuk e nënështruan dot popullin shqiptar. A ju dolim maleve në majat e larta kuroj në Shqiponjat dhe atje grumbulloj fortat për sulmin kundër armikut. Ja, këtu në pushën e Makrës, u formua brigada e pare e ushtrisës së ardhshme nacional shqiptare. Këtu, në malet e larta, në fshatin e Viskuqit, qëndronte shtabi qetave partizane. Shumë nga ata që e filluan luftën, nuk janë më në meston. I gjatë është vargu i tyre. Me eshtrat e heronjve e mbolli tokën e vetë populli trimi Shqipërisë. A i përzuri nga vënditi banditët italo-gjermanë dhe nuk i zëvëndësoj me tashtu quajturit banirës anglo-amerikanë. Tani, në përkodra e Lugina, gjithë kumë ku vlojti lufta për liri, shqiptarët mbledhin eshtrat e të rëndve dhe i kthejnë në ndër qytetet e fshatra. I e të pushojnë e rojnë të ardeut atje ku lindën dhe jetuan. Qyteti i Korçës u bën derimet e fundit eshtrave të luftëtarëve të rënd. Eshtrat e erojt kombëtar të Shqipërisë Kotsi Bako. E veja, i biri, vajza e tjelo. Van zi Shqipëria, por zia e të vejave, vaj i fëmive jetim, nuk i prek zëmrate atyre që nuk duan të njojnë sakrificat e Shqipërisë në luftën kundër fashizmit. Shqiponja guzimtare të maleve të Shqipërisë. Në tokën e larë me gjakun e erojve, polulizon gjeta e lirë për të cilën ata luftuan.